Çfarë ndodh me këtë eklipsin e vekemi? Ka ndikimi më të madh që ka të bëjë edhe në lidhje me shenjat, por nismat, edhe kjo që bën për shembull gjërat më të rëndësishme. Më të rëndësishmet kush janë? Ligjet, çështjet e ata që me pa të drejtë janë në burg për shembull. Me pa të drejtë janë marrë tokat. Me pa të drejtë po flasim gjëra të rëndësishme të njerëzve që kanë ndikuar dhe këta do të jenë zgjidhje. Nuk ndodh asgjë, nuk ka absolutisht asnjë problem. Ndikojnë shumë shenjat e zjarrit, siç është Dashi, siç është Luani, siç është Shiqetari. Por këto shenja nuk do të thotë se kanë një problem fatal dhe do ndodhin në çudi e madhe. Dashi i lindur me datën 21 dhe 22 mars. Peshorja e lindur 21 dhe 22 tetor. Gaforja e lindur me 21 dhe 22 korrik. Dhe Briçapi 18 dhe 19 janar. Mos ata që kanë planetet në këto shenja. Gjithashtu, ndikohen shumë demin të lindur në datën 21 dhe 22 prill, kemi akrepat të lindur 23 dhe 24 tetor, luanët 23 dhe 24 korrik. Dhe ujori gjithashtu në 20 dhe 21 janar.